një ekip studiuesish nga Universiteti Newcastle në Mbretërinë e Bashkuar kanë propozuar një teori të re që lidh humbjen e dëgjimit me demencën. Ky studim përfshin lobin temporal, një zonë përgjegjëse për kujtesën afatgjatë. Sipas studiuesve, kjo zonë përdoret gjithashtu për përpunimin dhe ruajtjen e afatshkurtër të informacionit të marrë nga ana e dëgjimit. Sipas teorisë së tyre, aktiviteti jo normal në lobin temporal mund të kufizojë aftësinë e truajit tuaj në njohjen e tingujve, zërave në ruajtjen e kujtimeve dhe identifikimin e objekteve. Hulumtimi tregon se ky sistem i kujtesës që lidhet me vështirësinë e dëgjim është vend i mjaftueshëm, ku kjo sëmundje fillon të veprojë. Me fjalë të tjera, aftësia jonë për të dëgjuar në lejon të ruajmë dhe të përpunojmë informacionin e marrë nga mjedisi që na rrethon. Në rastet e njerëzve me demencë, kjo zonë e trurit kompromentohet, duke u çuar studiuesit të studiojnë në lidhje të mundshme midis dëgjimit dhe dobësimit të aftësisë njohëse. Por çfarë mund të bëni në lidhje me të? Ndërkohë që studimet thellohen për të përcaktuar nëse teoria e re është e qëndrueshme, komunikimi me mjekun për dëgjimin tuaj mund të jetë një hap i madh në shmangen e sëmundjeve neurodegenerative si demenca. Ekspertët bien dakord që monitorimi i dëgjimit shërben si mask parandaluese e cila mund të mbrojë trurin dhe kujtesën për një kohë të gjatë. Nëse mendoni se dëgjimi juaj nuk është aq i keq, ose jeni të shqetësuar dhe ndiheni të pasigurt, nëse duhet të vini një aparat dëgjimi, bëni mirë të caktoni sa më parë një takim me mjekun tuaj.